Kundër argument për këtë, bazuar në qofë se Zoti Rama është ai koka që fshihet pas gjithë këtyre akuzave për të dobësuar opozitën sipas argumentit. E ta mbajmë këtë. Pra në qofë se është ky argument. Çfarë përfiton Zoti Rama, se sipari krijon precedencë për vete. Pa. Pra i bie që Zoti Rama që ka firmosur këto 10 vite, shumë më tepër fap si shoh Zoti Rama, se Zoti Berisha, i bie të rrezikoj shumë më tepër nesër nga Zoti Berisha. E para, e dytë punës, çfarë përfiton Zoti Rama politikisht? Plasim sepse ai ju mundi lehtësisht në zgjedhjet lokale 54 bashki, uri përsëritën në zgjedhjet pas një mega skandali në Kukës, dhe ai fitoi me 5400 vota më shumë pas bashkimit dhe me Zotin Bardhi, me Zotin Berisha. Pra ai po ju mund lehtësisht juve. Pse duhet edhe me Zotin Berisha përball, karikon dhe bazën socialiste të militantëve që janë anti-Berish. Duke thënë që kemi kuçedrën berishane përball. Çfarë interesi duhet kishte Zoti Rama politikisht? Që të godiste në këto momente Zotin Berisha.